Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në takimin ton me ditë pas dite. Jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë në RTS 1HD, por gjithashtu edhe në Radio Tirana 2, ose për gjithata që nuk kanë mundësinë të na ndjekin në RTS tani është aplikacioni që ju gjithmonë klikoni për të parë live të gjitha programet e Radio Televizionit Publik Shqiptar, të gjitha kanaleve ka pështu. Të gjitha kanaleve. Dhe startojmë kështu pra këtë të njëjtë emisionin ton me stafin tim Klajt Gorica, siç edhe e kuptuat, Santana që mora, përshëndetje. Je bërë shumë e bukur sot me këtë pjesë. Faleminderit. Se Klajti nuk të bën komplimenta. Po ishe i pari që i bëre komplimenta, sapo vetëm vetëm grimi. Por nuk të, dhe sot na ke zbukuruar me ngjyrë studion. Faleminderit shumë. Edhe Klajti ka marrë ca këshilla nga mua. Shem rregull. Dhe kam kënaqësinë të kemi një të ftuar i cili na mbrin nga qyteti i Beratit, sepse kjo është e bukur e emisionit tonë, e kemi hapur dyert pra derën. Të gjitha tyre që janë njerëzit që na ndjekin, po dhe që përpiqen, po dhe që punojnë, po që sillin diçka ndryshe anë mban në Shqipëri, dhe është pikërisht Silvi Merdani, drejtori e turizmit dhe aktiviteteve në Bashkinë e Beratit, sepse Beratin e kemi temën tonë të parë. Mirë se na erdhën Tira. Mirë se ju gjeta. Kam dëgjuar që ishe pak e emocionuar, kishe halli se do t'ilje në studio. Po, jo, në fakt, emocioni imi vetëm ishte që të tregoja sa më shumë gjëra për qytetin tonë, sidomos tani në prag festash që ne kemi zbukuruar ai shumë. Edhe ky ka qenë emocioni i vetëm që të gjitha dëgjonin që Berati është përfundimisht destinacioni i këtij fund viti. Po Berat që patë fat. Dhe në fakt, kjo është pikërisht tema e përgatitur nga Gladiola Bilbili, e cila ka marrë shkes. Ka marrë shkas, po dhe shkes mund të ketë marrë, sepse tek e fundit një martim po bëjmë të lajmeve me programacionin ton. Kështu është kur nxiton të flasë shpejt, sepse do të dukesh elokuente, por nga ndonjëherë i ha fjalët. Apo jo, unë jo për vete, unë jo. Ti dhe diksioni jo të perfekt. Nëse, të shkim tek tema jonë. Qyteti i Beratit këto ditë ka qenë në qendër të vëmendjes së mediave në Shqipëri, të cilat në fakt kanë shkruar shumë për të, sepse në prag të festave ai ka marrë një fytyrë krejt ndryshe. Berati vërtet se është qyteti i 1001 dritareve, i asaj bukurisë që ja ka falur historia, të themi kështu. Po. Të fakti që është një qytet me traditë dhe një kulturë shumë të madhe, qytet i Gurt që ka kisha të jashtëzakonshme, që ka njerëz shumë të mirë. Një pjesë e familjes time vjen nga zona e Beratit dhe janë pikërisht nga ana e mamas time. Por këtë fund viti është shndërruar në një vend të jashtëzakonshëm me shumë drita, me një dekor të pazakont, me një format që mediat shqiptare kanë guxuar dhe kanë shkuar deri aty se e kanë krahasuar me Disneyland. Sigurisht unë isha skeptike kur e dëgjova këtë gjë. Megjithatë, që të gjithë ta kuptojmë se vërtet çfarë ka ndodhur në Berat dhe më pas të vazhdojmë bisedën tonë këtu në studio, unë ju ftoj tani të ndjekim një insert të përgatitur nga Gladiola Bilbili, e cila në fakt këto insertet i bën kështu një lloj romanticiteti të papar. Do të shohim tani çka bër për Beratin dhe do të rikthehemi në studio për të folur më gjatë. Pra vërtet i habitshëm transformimin që keni bërë dhe është vërtet mbreslënëse sepse Berati tek e fundit, okej, hynë në një qytet që gjithmonë frekuentohet në një mënyrë ose në një tjetër, po kur nuk ka patur atë lloj atraksioni që ka për shembull qyteti i Korçës, që është mbushur mendja të gjithëve që në Korçë bëhet shumë mirë, por atmosfera që nga fantastike, si lindi ky projekt për ta kthyer deri në këtë pikë me dritat, me dekorimin e qytetit, na pas keni vënë në garë. Në fakt, Berati e ka pas gjithmonë dëshirën e madhe që argëtimet t'i nisi që nga fëmijët. Dhe jom kotë qyteti Beratit është qytet që ne e quajmë Beratin e fëmijëve, dhe gjitha zbukurimet ose atraksionet, aktivitetet që neve kemi filluar për zhvilluar aty, e kemi nisur që nga të rinjt, nga fëmijët edhe më pas edhe në moshat e tjera. Berati nuk ka vetëm kulturën, Berati është tashmë një nga qytetet që është edhe është një pikë shumë e fort e fund vitit. Ne kemi realizuar një sër dekoresh për qytetin, së fundmi gjdo vit në fakt është një sfidere dhe një dekoriri. Si vjet, jo më kotë edhe mediat e kanë quajtur Disneyland. E pra pikërisht të është kurioze. Tani e zbuluam. Aj Arushi ishte gigant. Një Arush prej gati 8 meter, i cili ndodhet në pikën më piktoreske të qytetit, me Goricën edhe me Mangalemin aty, është këthyër në një nga
nga pikat më kyçe për foto, ka mbuluar gjitha rrjetet sociale. Patjetër që është një nga qytetet më të bukur edhe që pret edhe mikpret pafund turistë. Keni ndonjë anëshkapje të huaj? Po, vin ndonjë foto. Ne kemi po, kemi vizito Berati, ne janë në Berat. Gorica. Duke sikur jeni bërë konkurrencë edhe me qytetet e traditës kur vjen puna tek festat. Pra, përmenda pak më parë unë siç është qyteti Korçës, apo Shkodra, apo qytete të mëdha të themi që deri diku janë të mësuar njerëzit që për festa udhtojnë drejt tyre, apo po Gradeci për shkak që është plot në kohën që vjen dimri. Po a jeni gati ju me infrastrukturën, me hotelerin, me mënyrën se si njerëzit mund të akomodohen apo të ushqehen? Çfarë është investuar edhe në këtë drejtim tek e fundit, sepse e zëm që unë dua të nisem sot në Berat dhe si duhet ta kaloj një ditë aty? Dhe të ketë kapacitetet e duhura. Ose një fundjavë, për shumë. Ose një fundjavë. Në fakt, në Berat, kam përshtypjen që një fundjavë nuk është mjaftueshëm për të qëndruar aty. Infrastruktura e qytetit të Beratit i ofron të gjitha kushtet. Ne së fundmi kemi arritur numrin e shtretëve prej 3.000 shtretër në qytetin e Beratit. Të gjitha janë pika kyçe që qyteti i ofron. Doja patjetër të përmendja këtu edhe kulinarin, është një nga pikat e forta të qytetit tonë. Ju e dini, keni dëgjuar edhe për Mont Blanin e qytetit, keni dëgjuar për shumë gjëra tjera që qyteti Beratit në fakt i ka kyçe. Infrastruktura në qytet është së fundmi është ndryuar në një nga qytetet i cili ka arritur numrin kryesor dhe maksimal të investimeve në infrastrukturë, po. Qyteti, siç ishte edhe më përpara, e ka thyer atë mitin e të pasurit vetëm një rrugë. Berati tashmë ka disa bypass-e të reja të shndruara nga bashkia së fundmi. Patjetër që ka qenë vetëm një rrugë aty që jua mund në mes të qytetit. Ndërkohë nuk është më ashtu. Infrastruktura ka ndryshuar totalisht. Berati në fakt ka edhe disa destinacione të tjera shumë pranë tij. Janë disa njësi administrative që ne i kemi promovuar mjaftueshëm, besoj. Është Roshniku një nga pika tona turistike, të cilat kanë zhvilluar aty edhe agroturizmin. Berati është, besoj, një nga qytetet e vetme në Shqipëri, i cili ofron degustimin e verës. Ne vetëm në qytetin e Beratit kemi diku te 12 kantina. Po, pra janë disa kantina vërtet spektakulare. Nuk duhet të përmendë emra, po, disa prej tyre mbahen vërtet për një verë mbres lëndse. Po. Dhe shkomenduar Berati për vitrisë Santana, me që kemi plane. Ka vënde? Pa tjetër. Ka vënde? Në fakt duhet të rezervoni pak më përpara. Ka vënde? Pa tjetër që... Jemi ende në kohë për gjithë ata që na ndjekin. Pa tjetër. Se përket zonave tjera, përveç Roshnikut, qëfar ka zonat tjera? Dhe sa larg janë? Janë pothuaj se 15 minuta deri në 20 minuta. Gjithashtu është edhe njësi administrative Sinj, është ndryuar në një nga pikat kryesore të qytetit. Aty gjeni edhe restorantet, edhe hoteleri shumë të mirë në Sinj. Pra nuk është të thënë që të ishë Berat, më shkosh dhe në këto direkt? Po, aty në fakt ka një larmishmëri gjërësh, ka disa kisha që Berat në fakt, si shta dhe Fjodora mbajt për kishat, ne vazhdojmë t'i hapim ato edhe në Sinj, ka aty edhe muze, ka një sër gjërësh për t'u vizituar. Interesante, që farë afron kjo si njësi administrative, sepse më duket vërtet shumë interesante? Njësi administrative Sinjës dhe fakt mbajt më shumë për pjesën e bujqësisë edhe të vlektorisë, të cilat ne i kemi shumë... Për një loj agriturizmi të themi? Po, agriturizm, të cilat janë duke u zhvilluar edhe tani së fundmi, gjithashtu janë edhe ato që janë eksistente aty. Interesante shumë, po mirë. E zëm që erdhëm në Berat dhe do shpenzojmë kohë aty, se sigurisht për të ngrënë do shta e gjemi vënd të mirë, se Berat asë ti kanë duar të harta. Ka dhe ullin shumë të mirë, se... Po, është të vërtet. Janë aty që ne kemi... E zëm që dhe hotelerin e keni mbyllur, si që dhe ti the, po pjesën e këtu, se qëfar ka menduar bashkia, sepse të ke fundit në Korçë dhjetë, se për që shkojmë për që serenatë dhe korçare, për të gjitha lokale dhe restorante të cilët, për të kënduar, për të korçyre, po, afrojnë atë loj atrakcioni edhe muzikor të traditës. Ju atje?
Ne, në fakt, përveç pjesës kulturore që në Berat duhet pa tjetër të vizitohet, kush nuk ka qënë, duhet pa tjetër së fundmi të vi në qytet. Bashkia ka ofruar të paktën për dhjetorin një sër aktivitetesh, duke filluar këtu në 30 dit aktivitete të 30 dit të dhjetorit. Kemi përfshirë cirkun e Tiranës, disa këngëtar, çdo darkë aty ka një aktivitet pa tjetër. Edhe para dite, ne jemi munduar që cilim teatrin për fëmi, pëthuaj se një herë në dy ditë. Këngëtarët janë të gjithë njohurit që janë edhe shumë të preferuar për të rinjtë e qytetit. Gjithashtu atmosferë fantastike kanë realizuar së fundmi edhe shtëpizat që ndodhe në pedonalin, janë disa shtëpizat tipike beratase, të cilat ofrojnë verë të ngrot, ato momblanët edhe gjërat e tjera që Berati ka karakteristik të vetat. Pra është një atmosferë, si që patë edhe në video, që është ka një larmishmëri gjërash, sidomos për dhjetorin. Tani, sigurisht, ti po fletë për një seri punësh janë bërë, dhe Berati ndërkohë ka një histori pas vete, si që dhe e thamë, nuk është se lindi sot, por përmirësimi bënë, si do që tjetë më mirë, qyteti 1000 dritareve, lioshje e kulinaris, shkëlqimi i festave, pra, si kur më parë në të rast, po e shojnë. Duke se do arin një maja të një kërësi në korqë. Projekte, po pikërish, projekte, qëfar projekte shkeni për në vazhdim? Okej, si që përmënda dhe më përpara, në fakt, ne kemi një sër projekte shtë hapura në qytet, së fundmi unë po përmënd vetëm ato që janë dhe kanë lidhje me turizmi, me qënë se dua edhe në një farë mënyrë të tregoj që duhet të vini pa tjetër dhe mos të ahumni. Së fundmi, bashkia ka realizuar rrugën për në fshatin Drobonik, i cili është gati 15 minuta afër qytetit, ndryshe Beratit e quajnë edhe balkonin e Beratit, sepse aty është një pamje piktoreske jashtëzakonshme e qytetit. Ne kemi realizuar së fundmi një nga parkimet më të mëdhaja, ndoshta në Shqipëri, i cili arrin deri në 200 vende, ku janë të gjithë përfitues për këtë rast, edhe hotelet, bujtinat, restorante që ndodhe në qytet. Së fundmi kemi fituar edhe projektin në ndim të disa donacioneve që ne kemi pas mundësi të tërheqim, po, për lagjen dhe rijetëzimin e lagjes Goricë, e cila nuk do të ketë më së fundmi vetëm një pedonale kryesore në qytet, por aty do të jetë edhe një tjetër pedonale në lagjen Goricë, dhe do të jetë pa tjetër edhe ndryqimi, ashtu si që kemi realizuar në perfekcion edhe ndryqimin e kalas qytetit, edhe lagja Goricë nuk do jetë pas për... Tani, në thej gjira ka ishtë bukura dhe pun ka ishtë mira, okej. Si t'ja bërë. Mëse njësë i shkojnë Korçë, mëse dhe Klajdi dhe Santana do jenë në Korçë dhe jenë në Berat. Po të akisha dhe gjuar të përpara. Po, pra shtrojt pyetja, ku jeni me marketingu dhe me promovimin e qytetit? Okej, ne në faktin... Që t'i heqim pak pun Korçës dhe t'a qënë Berat? Ashtagu, pra ashtagu. Ashtagu është e ja në Berat dhe unë jam shumë e sigur që pas bisedës tonë ju do t'i ndryshoni pushime dhe do vini pa tjetër në Berat. Do vini, do gjemë nësi. Unë besoj që forca jone vetme tani do jetë së fundmi marketimi për ta realizuar atë, sepse Berati në fund ditës është vetëm një orë e 20 minuta larkë qytetit të Tiranës. Po, larkë Tiranës është më afër nga të gjithë, dhe me thënë vëndet ku ti ndjenë që nuk jenë në Tiranë dhe fiton me një herë një relax dhe... Edhe ku ti biesh nga Belqë është akoma më e bukur panorama. Vjen edhe për gati një orë. Unë e kam bërë një dyherë nga Belqë dhe me ka përqyre shumë sepse më kujton Toskanën. Janë ato lëndina, janë kodrinat e bukra të buta, është një panorama vërtet fantastika. është një qytet ka shumë mikpritës, sa unë uroj që pa tjetër ta vizitoni shumë shpesh. Po prapë nami që ka pas Berati për periudën, për historinë, për traditën, për kalan, për gjithë shka, është e vështirë që të thyesh atë, dhe më thënë, qitë e ka mëndin ke Berati. Tani po e shofim Beratin më trendi, më modern, që ofron edhe në dark diçka. Si për isish me ndohet gjithë mund që para ditët duhet shkosh ke kalajat, hash diçka dhe pasat këthe. Jo, në fakt edhe këto agroturizmet e reja që janë kryuar së fundi, kanë arritur një vizitu e shmëri shumë të larkë, dhe Berati është pa tjetër është ndruar këto tre vitet e fundit në një nga qytetet më të vizituara. Edhe pse në rastin që vitin e kaluar ne kishim vit pandemik, qyteti Beratit ka vazhduar dhe ka pasur pa tjetër shumë turist vendas edhe të huaj. Edhe pse ka qenë vit shumë i vështirë, ka qenë vit shumë i mirë për Beratit. Po për pandemik të periudë, në pesoj që nuk ka probleme, flasë, në dhejnë orë 11, 12, dhe rikullat. Ne aktivitetet që zhvillon bashkia janë pa tjetër dhejnë orë 11, duke respektuar gjitha masat të vendosura, por
me kushtet që ato na kanë sjell, ne patjetër jemi të disponueshëm për të zbatuar, kështu që. Po ndërkohë deri tani që jeni duke punuar, si ka qenë dituri? Si është karakterizuar? Ka pasur lëvizje, ka pasur njerëz, si ndihet? Për shembull këta pronarët e bujtinave hotelerisë kanë filluar ta ndjejnë ardhjën e njerëzve? Po, në fakt, siç po ju thoja, tani kanë filluar edhe gjitha hotelet dhe restorantet në qytet të vazhdojnë të jenë me prenotime. Që nuk ka ndodhur më përpara në Berat, por është kthyer realisht në një qytet destinacion fund viti. Kështu që kërkon rezervim tashmë, nuk mund të shkosh edhe nuk mund të shkosh në Berat të gjesh vend. Por pjesën e rezervimit duhet në Booking, Airbnb apo mund ta bësh edhe direkt me telefon? Edhe në telefon, në përjetë sociale, por patjetër edhe në Booking janë të gjitha bizneset të listuara. Po mirë me telefon, se ne si shqiptar merremi vesh. E marrim çmim më të mirë. Po pra. Megjithatë, duket sikur është rijetëzuar, ka një larmi shumë të madhe. Nëse flasim për artistët, çfarë niveli artistësh ju kanë, le të themi, ju kanë mbushur mbrëmjet tuaja dhe viti i ri do të ketë ndonjë artist në Berat? Po, patjetër. Ne në fakt, siç u thash, kemi realizuar aktivitete çdo mbrëmje. Kemi pas të ftuar mbrëm në fakt jo më larg, ka qenë Deviz Gjerau në qytet. Kemi pasur Venerën edhe Lindin, disa prej këngëtarëve më të njohur që qytetarët edhe të rinjt i kanë kërkuar vetë në përjetet tona sociale të bashkisë, kështu që jemi munduar që t'ia plotësojmë të gjitha ato dëshirat për ta shkruar. Po për 31 kanë emër që e dini apo akoma nuk është caktuar për datë 31? Në fakt, deri tani, kjo që përmenda, Venera dhe Lindi do jenë në datë 31, përpos edhe fishekzjarëve që do bëjnë si vjetë ndryshim shumë të madhë qytetë. Atmosferën. Okej, nuk e di nëse na kam betur në një qëtë tjetër për të thënë, ka diçka që duhet të themi kam betur në qëtë? Në fakt, ne jemi qytetë që nuk mund të vim kurse si duar bosh, kështu që jemi munduar që të sjellim një dhuratë në qytetin e Beratit. Okej, kjo është një që mund të hapë? Pak e rëndë, po. Okej, do të hapim tani, sepse po në shohin të gjithë. Qytetin ka. Po si jo të hapim, ja. E sheva. Kjo ishte mënyrë shumë romantike për të hapur. Po nuk ishte fjombo, ishte bërë gongje. E shikon, ja. Po në zgjidhim gjitha gongje. Okej, le të hapim. Duket shumë e bukur, të pak e rënd për des. Kam një des e qëfar mund tjetë. Duket të tjetë. Ja duke e prekur me dorë. Baba gjithë që sekret erdi dhe për mua. A Berati. Po. Ua, sa e bukur që qenka. Qështë? Është një tjegu. Tjegu që ka? Pa, është të gjithu dhe dekorative. Që ju ta keni dhurat për emisionin duaj nga qyteti i Beratit, si do mos në emër të kryetarit të bashkisë, zotit Ervin Devo, i cili ju falenderon shumë për ftesën tuaj. Mund të bëj një foto live? Pa tjetër. Shumë e bukur. Ervin, shumë faleminderit. Tjegulla në fakt është edhe simbolizuese për qytetin tonë. Për qytetin e Beratit, për një mbi një dritareve që varen njëra. Një mbi një dritare. Një mbi një, jo një mbi një. Një mbi një dritare, që mos e ngatërrojmë. Është shumë e bukur, të falenderojmë shumë për këtë mendim. Dhe ne kemi kënaqësi të promovojmë Beratin, sepse është vërtet një qytet me shumë tradita dhe me shumë kulturë. Vlera. Dhe vlera njërzore, por edhe historike. Berat, vim. Por edhe vetë vim. Sa për të mbaron një emisionin, e jemi gati për të marrë me vetë. Jo më parë se për para 3 javë është isha në qytetin e Beratit dhe si gjithmonë kam kaluar shumë mirë. Faleminderit dhe ju. Do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, rikthehemi me pjesën e dytë të emisionit tonë, ku do të flasim sërish për festivalin e 60 të këngës në Radio Televizionin Publik Shqiptar, i cili starton në datën 27 dhjetor.